Në qytetin e Durrësit është organizuar dita 10.000 leje të legalizimit. Në lagjen numër 8 të zonës së Kodrëvilës është bërë shpërndarja e lejes së 10.000 të legalizimit. Në veprimtari kanë qenë të pranishëm ministrja Gjermeni, Artan Lame e tjerë, të cilët fillimisht kanë dhënë leje tek tetraplegjikët. Në këtë lagje u dha edhe një leje legalizimi falës për shtetësin Vasilije Puka, e cila ka statusin e tetraplegjikës. Më pas drejtori i drejtorisë Luizi Dega Durrës, Flamur Gjuzi, teksa i dorëzoi lejen e 10.000 shtetësit Abedin Gjenesi, ftoi të gjithë qytetarët të bëhen pjesë e vetë deklarimeve. Tu jemi tek banesa e qytetarit Abedin e Kuran Gjenesi, e cila është leja e 10.000 që Aluizmi Durrës i jep për qytetarët e qarkut Durrës. Kjo ose ky rezultat është falë reformave që kjo majorancë ka bërë në sektorin e legalizimeve, ku gjithçka është bërë falas. Pra, përveç pagesës faturës së procesit ndërtimor, të qytetarët nuk paguajnë më asgjë pranë Aluizmit Durrës. Ministra Gjermeni tha se me përfundimin e legalizimit të objekteve, puna do të vijojë me urbanizimin e zonave. Ashtu si dhe më parë, Bashkia Durrës ka aplikuar pranë Fondit të Zhvillimit të Rajoneve për mundësi projektesh për urbanizimin e zonave informale, siç është zona e Kënetës, ka marrë mbështetje dhe puna është realizuar me sukses. Ne kemi qëllim që hapi i dytë pas dhënjes së lejeve të legalizimit të vazhdojmë me procesin e urbanizimit. Ndërkohë që hapja e zyrave dhe përqasja tjetër që kemi ndjekur me punojësit e Luiznit duke shkuar në çdo shtëpi dhe për ta realizuar këtë proces me sukses, them na ka bërë të mundur që kemi arritur këto shifra. Dhe këtu gjej rastin të falenderoj edhe njëherë stafin e Luiznit në Durrës, edhe siç thash në fillim kam kënaqësinë t'i jap lejen e 10.000 për qarkun Durrës, zotit Abedin Hekuran Gjineci dhe Riza Hekuran Gjineci. Kreu i Luizit Artan Lame paralajmëroi nga Durrësi se asnjë qytetar i cili nuk bëhet pjesë e procesit të legalizimeve brenda afatit paracaktuar nuk do të ketë mundësi të pajisit me certifikat pronësie. Ndërsa Gjuzi deklaroi se 500 objekte të ndërtuara në zonën A të qytetit, në zonë arkeologjike dhe ato të kërcënuara nga fenomeni i erozionit nuk do të përfshihen në procesin legalizimit.